për zëvendësimin e dhënëve ka disa mënyra, siç na mëson shkenca dhe shkolla, por aktualisht në kohët e sotme, mënyra më biologjike për zëvendësimin e dhënëve të munguar ose që do hiqen për arsye të një smundje apo traume, është mënyra më mirë zëvendësimi me implante, pasi të gjitha mënyrat e tjera për zëvendësimin e dhënëve nuk janë biologjike, duke përfshirë dhe urat dentare. Sepse e dim që për zëvendësuar një dhëmb që mungon më anë të një ure, do thotë që do sakrifikojmë 2 dhëmbë të fqinjë. Praktikisht, me implant ne zëvendësojmë thjesht dhëmbin që na mungon. Këshilloj që zëvendësimi i dhëmbëve të bëhet vetëm me implante dhe jo me protezat e tjera të tipit të lëvizshme apo fikse.